Hej Cambera, mirë se ardhët edhe me një video, unë jam Ademi Knej, edhe sot jemi përsëri në Panda, edhe kena 1000 pikë që kena me shfrytzu për me bo shumë pare. Jo pare, shumë pikë, më falni. Për me bo shumë pikë. Kështu që, Sambera, s'po folëm shumë, kodi jam është Ademi 04, që të në Panda, po ashtu edhe këtu i kena, ku janë, brëda? Këtu i kena qëto, brut, kështu që muni me vizitu qëtë pjesë, mas të thëmë që shtek qa, edhe, po pra, linkin e Pandës e gjeni Discordin tem, Discordi jam është poshtë. Kështu që, Zombera, s'po folëm shumë, sot ja kisha nis për shembull me naj case, bruda, që s'kom qel moti, edhe qaj case, brud, që s'kom qel moti, është që ky, bruda, është case Ademi Knej, brud. Shkojmë 5 copa me një rani me start, edhe të shofëm, a kom ja ras vetës. Po pra, qatë se në pas në bo që tash për momentin. Okej, tash, po tash, a ja kom ras vetës, a? A, zdi, po get apet njëjtë pi bjen që ja kom ras vetës, bruda. Prit, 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 që shukon 22 po get të kon, a? Edhe u kon këtu. Këtu kom dasht me prek, seriozisht aty kom dasht me prek, ama nuk e kom prek, bruda. Kom dasht me prek, po se kom prek. Nejse, që tu njëra kur gjës po bëjmë, ku kishëm shku tjetër, nashta me shku në Holiday Mouse, edhe, jepi, jepi, ah, 7, 8600. Seriozisht kom dasht që tu me prek, bruda. Seriozisht. Seriozisht jam kom dasht me prek ma pak, brud. Ama nuk e preka ma pak, e preka ma shumë. E tash prap kom ardhë që tu edhe prap 7 edhe prap ma shumë tash. Tash bjen. Tash normal nuk bjen. E dyta nuk bjen kur. Amo e treta e vërteta, bro. Si të bjen apet tash këtu në. Ra. P90 10 cent daj. P90 10 cent daj. Mo! Nalu! Qati, e treta e vërteta, 7, ma shumë se 8000. Jemi djegër pak. Kur them pak, e kam fjalën pak si shumë. Jo vetëm pak, jemi djegër pak si shumë, miq. Pak si shumë. Pak si shumë, amo tash, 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 nashta me molla, mujna me adal edhe jo heq kur gjë. Hiq kur gjë. Këtu shkojmë bam, bam që tu shkojna edhe që tu përshkojmë edhe normal digjemi, bro. E që tu kom dasht me prek, bro, da që tu kom dasht po më shiti dora, bro. Seriozisht pju tham, sigurt e keni që to që më ka shit dora. Shkojmë Penguin Family. Jom ti po do video në TikTok me pinguina, brut, që ai pinguini që largohet pej shokëve të vetë doj edhe nisët me shku ka mali. Shumë qasi video janë të më dalin në TikTok. Kallzomni poshtë në komenta pju dalin qasi video edhe juve. E tash djem, mujna m'ja bo 3, edhe prape kom një ndjenjë që ka me dal ma shumë se 6. Bravo, e dita, brut. E tash, Sombera, duhet me dal shumë ma pak, bro, ama nuk e di 3 a ja vlen, brut, mëso shumë daj, mëso shumë. A? Ma pak se 3 mi del. Përsa? 32, 47, brut, për 15 ja huqëm. Për 15 ja huqëm. Are you serious, bro? Për 15 ja kena huq, bruda. How is this real? Qysh është e vërtet që kjo? Le qysh është e vërtet, po qysh është e mundur? Si është e mundur? Oh, bravo, që kjo nice na qëlloj, që kjo na ka qëllu nice. Veç një sekund, ta shkojna prap që tu, prap kena mja bo, sa ke doj? 3, a ke 3? Po, hajde, prap kena mja bo less, tash del mor, tash del mor. Oh, është lujt ajgare me neve foqja, bro. A, kur gjo s'ka. Golden Coil ose Ursus, po nuk na jep. Hajde të shofëm qa. A je serioz, brut? Kallzom, kallzom veç ato. A je serioz? Are you serious? Are you serious? Are you serious, bro? Kallzom, are you serious? Hmm? Are you serious, bro? Veç kallzom, a mund me më kallzu veç are you serious? Se luva men gjda jom të përmen fjallën e njëjtë 500 herë daj. Martha's Christmas tree. Tree, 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 tree. Tree, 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 tree. Kështu ne tash djem. Shikojeni këtë. Shikoni sa e bukur është, një kafshë si kjo mund të konsumojë deri në 5 What? 8 euro, bro. Parameno ti kisha shti ma shumë tash, bruda. Veç parameno ti kisha shti ma shumë, brut. 20x, brut, kena kap. Are you serious, bro? Unë prap thom që del ma pak se 1900, bruda. Prap thom që del ma pak se 1900, amo rrezik, opa, më falni. Rrezikojmë pak ma shumë. Bile, bile, kisha thonë me hi all in. A është ide e menshme me hi all in? Hajde e shofëm tash. S'ko ka konë sa një menshëm. S'ko ka konë ide e menshme, heq. Veç ide e menshme s'ko ka. 83 cent, bro. Are you serious, bro? GG's. GG's. Jena djek, daj. Jena djek. Seriozisht jena djek, brët. Ide nuk ja kom qysh jena djek. GG's së mbera. Faleminderit shumë që keni pa që video. Mos harro me bo like, share, subscribe. Follow Instagram Ademik Nej. Ju dua shumë së mbera. Shifemi në për video tjera edhe. Bye bye!